Specialistët e seksionit për hetimin e krimeve ekonomiko-financiare në Drejtorinë Vendore të Policisë së Vlorës referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi penal për shtetasen me iniciale GN, 55 vjeçe, banuese në fshatin Dhërmi, pasi ka kallëzuar një tjetër shtetase se 55 vjeçaria i ka marrë një shumë parash duke e mashtruar se do t'i jepte me qira biznesin e saj në fshatin Dhërmi. Ndërkohë, specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Vlorë referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi penal për shtetasen FR, banuese në Vlorë, pasi ish konstatuar duke kryer punime ndërtimi në banesë pa leje nga organet kompetente. Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Himar referuan materialet në prokurori pasi ka kallëzuar shtetasi me iniciale ID 30 vjeç banues në Tiranë, se ky shtetas dhe 3 familjarë të tij mbrëmjen e dieshme në fshatin Borsh, në ambientet e lokalit në pronësi të tij, gjatë një konflikti të çastit me disa persona të panjohur, janë dhunuar dhe kanosur. Punohet për identifikimin e autorëve, kapjen e tyre dhe zbardhjen e rrethanave të rastit. Materialet i referuan prokurorive kompetente për veprime të mëtejshme hetimore.